Skleroza multiple, një sëmundje kronike e cila prek sistemi nervor, ka shënuar një rritje të ndjeshme gjatë viteve të fundit, duke prekur gjithnjë e më shumë grup mosha të reja. Sipas mjekëve neurolog, shkaku i shfaqjes së saj ende nuk është i njohur. Ende nuk është gjetur nga vjen. Pra, nuk jam në gjendje t'ju them se nga se shkakton skleroza multiple, se nuk dihet etiologjia e saj nga moshat e reja. Zakonisht është në mënyrë klasike është pranuar moshat 20 deri në 40 vjeç për fillimin e sëmundjes, por kemi gjithmonë më tepër raste edhe poshtë 20 vjeç. Skleroza multiple ka disa stade dhe mënyra trajtimit është e ndryshme. Forma klasike është forma që fillon me stadin e parë, që një stad njerëz subklinik. Pra, pacienti nuk ndjen asgjë, sëmundja ka filluar. Zakonisht faza e parë e sëmundjes është me përmirësime dhe keqësime, kjo është tipikja. Pastaj kemi një formë tjetër që është formë primare progresive. Pra, fillon që në fillim dhe nuk ndalon. Kjo është primary progressive multiple sclerosis, më karakteristike kur sëmundja fillon në moshë të madhe. Po a është e shërueshme skleroza multiple? Të gjitha sëmundjet, të cilat nuk kanë një etiologji të saktë, e kanë këtë fatkeqësi që nuk janë të shërueshme. Por skleroza multiple ka shumë pika ku mund ndërhyet nëpërmjet trajtimet, të cilat e stabilizojnë, zgjasin periudhat e mira. Shpesh skleroza multiple ngatrohet me demencën, pasi kjo e fundit në gjuhën popullore ka të njëjtin emërtim. Mjekja neurologe Jera Krujas shëron dallimin ndërmjet tyre. Nuk ka lidhje fare me këtë tip skleroze, që në bazën histologjike të procesit nuk ka lidhje fare. Pra është një tjetër proces. Ajo është një demencë që prek moshat e treta, mbi 60-65 vjeç dhe rrin duke u rritur prevalenca në mënyrë galopante me rritjen e moshës, dhe ka lidhje me shumë funksione kognitive ku kujtesa është e para. Dobësi të muskujve, shikim të dyfisht, çrregullime të ekuilibrit, ndjesi e empirjes, lodhje e vazhdueshme janë disa nga simptomat më të shpeshta të sklerozës multiple.